U raportua si një vdekje natyrale për rrëzimin nga shkallët. Hetimet e komisariatit numër 3 zbulojnë krimin makabër. Në orët e vona të sëmërkurës, policia do të njoftohej se në oborrin e banesës së tij ishte gjetur pa jetë 61-vjeçari Dorian Latollari. Pas hetimeve dhe ekspertizës në mjekësinë ligjore, rezultoi se Latollari kishte humbur jetën për shkak të goditjeve me grushte dhe sende të forta. Përgjimet e prokurorisë dhe ndjekja e policisë zbuloi se pas këtij krimi makabër, fshihej ish-ushtaraku i dënuar për dezertim Fatmir Demiri, 37 vjeç. Ai nuk ka bërë rezistent gjatë arrestimit, por pasi ka mohuar fillimisht krimin, i vënë përballë provave ka pranuar autorsinë duke thënë se me Latollarin kishte konflikte të vjetra, ndaj kishte goditur disa herë derisa ndroi jetë. Krimi ka ndodhur në rrugën Haxhi Hysen Dalliu në Tiranë, shumë pranë komisariatit numër 3 dhe prokurorisë, të cilat pas një hetimi 48 orësh zbuluan dhe ish ushtarakun vrasës. Hetuesi dyshojnë se motivi i krimit ishin konfliktet e pronësisë, pasi autori dhe viktima banonin në të njëjtën rrugë të kësaj lagje pranë qendrës së Tiranës.